प्रश्न ये है, सी ए नहीं dit un punon me mir majt shpin. E mi mbaj, tër vina, tër premtojnë, i ke në rojnë. Edhe e gjenë të uajt, e gjenë me maps, me to që është. Por në Shkodër nuk ka tabelë, kryesoria për banesën për shkollatë. Jo, s'kam fjallë që të plasë. Po për investimet, për aflitet se do të investohet, do me thanë, pushteti lokal, pushteti qëndëror, a ke shpresa se do të nërhyjnë? A s'kam shpresa se shumë vijnë, premtojnë, ka qënë zvënës minisë Zef Quni, që është atërë jam mund duke bërë, gam. Do me thonë, kanë ardhë, kanë verifiku? Normal, do të bëjmë projektin, kjo e do të bëjmë, kjo e do të bëjmë, që ka mund, edhe fundi. Por realisht projekt për nërhymi nuk është bërë si herë? Kanë bërë tani monumentet, u shqipe, sa bukur që më dojë të tamam në atë që doja. Në fillim tharna, nuk dojmë të ashtimtarët e më absurditetin më marë. Tani kanë thënë, prit sa të në nëzjerën, kadastra, certifikatën e pronësis. Unë certifikatën e pronësis, kjo është që në kone zogut e parë. Dhe jati buritim, në 22-sin, dhe në 62-sin e ka siguruar shpinë, ja u tregojnë dokumentet, në Milano, edhe në Bruxelles, e siguruar që ishë në atë kohë. Dhe është të regjistuar një hipotekën e Shkodër, që ta nuk e marrin dot, se s'ka hyrë zona jonë në sistem, nuk e nxjerrin dot. Unë dokumentat i kam, originalet i kam, por duhet të nxjerrin këto. Kjo është absurditeti tjetër që kanë nxjerrë. Pengesë për të mos në rrë. Por kjo shpi nuk do prishe, ta arrojnë me ta thënë, këtu ka të rëshgjimtar, nuk prishe si shpi e Rivë Gjukëra Kuqit. Ato e prishën si e prishën, jo do të abëjmë, kur nuk i testojnë këtu, për një qati. Interes për me vizitu, ka? Vinë vizitor? Po vinë, po tani është, se përsi është. Verës për shemë. Tjetër që vinë. Për shpinë, për mirëmbajtjen, për oborin, pashi janë bapunime, ja, vetë kujdesesh? Ja, moskulozë, ja. Vetëm ti? Kosis bari, na, i pat. Po, e pashi. Pasoj këtu, pasoj në sa njemi dhe të tarë nga dimri, sa di prambera, lullet e bukra, obori bukur, nuk e duan, se duan, s'kemi që e bëjnë. Edhe me pastru këtu, nuk besoj si ja beson diku tjetër, vetëm ti. Vetëm ojde, da një vetë. Të është pra onë muskuloze. A është e futur tek ndo një guit turistike? Ke i din shpia e Pashkovasës? A se futur në guida turistike, a si bjenë nërmën kuj, po ka ardhur dikur që ka thënë do silim punëtor të monumenteve, ta bënin shpinë e Pashkovasës me drasa, ta bënin, ti bënin zyrat. Dikur, s'pa e apërme. Më bazyra këtu? Po, më bazyra këtu. Edhe do t'jep një status, do t'a bërë një të vizitushme, dhe fundi. Por që në fakt jo duhet me kënë në guida turistike? Ka nevoj për zyra, sa është, flet vetë lashtësia dhe emri? Nuk e duan.